Më kanë kërcënuar, Ana Kauri rrëfehet për herë të parë pas daljes nga emisioni. Pa dyshim që Ana Kauri ka qenë një ndër vajzat më të pëlqyera të publikut gjatë kohës që ajo ishte në emision. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo u largua disa javë më parë duke thënë që nuk e gjente veten me asnjërin nga djemt brenda në emision. E ftuar sot në një rubrik, Ana është rrëfyer për herë të parë pa dërashka, duke treguar çfarë i ka ndodhur gjatë kohës që ajo ishte në emision. Ish konkurentja ka pohuar se ka marrë kërcënime nga më të ndryshmet. Kanë qenë kërcënime në Instagram të tipit pse jeti kështu, pse bën kështu, të njohim shumë mirë se kush je ti, ti je ndryshe, nuk je ky njeri që hiqesh, ne do të demaskojmë, do të nxjerrim foto, do të vrasim, do të presim, tha Ana. Dhe kjo ka qenë një ndër arsyet të daljes së saj nga emisioni.